Në një situatë ku po rritet depresioni nga të gjithë anët për të vënë para drejtsinë Radojičićin, strategjia e presidentit serb Aleksandar Vučić është e hezhur nga shumë gjëra, por jo nga strukturat kriminale, që në pjesën më të madhe i shërbejnë për destabilizimin e veriut të Kosovës. Për ekspertin e sigurisë, kjo u pa shumë qartë në aksionet që ndërmorën për bllokimin e pikave kufitare. Politika e Serbisë dhe Vučićit në vazhdimsi kanë për qëllim ta destabilizojnë veriun, këtë e pamë gjatë fundjavës. Strategjia e tij është që të hezhë nga shumë gjëra, por e ka të vështirë të hezhë nga strukturat mafioze si Radojičići, Veselinovićet e tjerët, të cilët i qëndrojnë besnik dhe i shërbejnë projekteve të tij, Thanë Verdugolli, deputeti vetëvendosjes. Kurse ish zëvendës ministri i brendshëm Selam Shkodra thekson se Serbia nuk e hezhë nga politika agresive dhe kriminale ndaj Kosovës. Shkodra pohon se fati i Vučićit është i njëjtë me atë të Miloševićit dhe se nuk pret arrestimin e Radojičićit nga shteti serb. Ministria e Drejtësisë e Kosovës deri më tani ka nisur dy kërkesa me anë të misionit të BE-s për drejtësi, pa arrestimin dhe sjelljen e Radojičićit për t'u gjykuar në Kosovë për sulmin terroristik të 4 shtatorit, por nuk ka marrë përgjigje nga Serbia.